Ula damu. Ula damu, bro. Çal kurani diyor çiçağı. Ula damu bro. Popse ora, popse. Hey, hey. Popse. Hey, hey. Popse. Popse. Oh, not long, eh? Not long, I'm good, eh? What rota? What a chisel de telephone, what a chisel de telephone? Oh, Ne, nuk është me sa në bërëshë në këtu. Në jafë shënë në vëgjë. Çam monti dieni. Vieni. Ideas,